Vllaznia do të luajë ndaj Parizare në një sfidë të vlefshme për javën e tretë a biznet superiore. Pas barazimit me Teutën e shtëpi dhe humbjes që pësuan ndaj Labëris në raundin e parë të Kupës së Shqipërisë, ku Qeblute kërkojnë me dojë mas fitoren. Në konferencën për parandeshjes ndaj demave të kuq, fjalën e pati trajneri Tomas Bërdariç. Kemi shumë lojtarë të uritur që duan të japin më të mirën e tyre dhe për të përballur me këtë, është një sfidë e madhe edhe për ne trajnerët. Kemi nevojë për të gjithë skuadrën dhe duhet të futemi në fushë me mentalitetin për të fituar. Të gjithë lojtarët, ata që do të futen në fushë, ata që do të jenë në stol, duhet të jenë më shumë të motivuar se lojtarët e Partizanit për të marrë fitoren. Kemi mundësi të shumë të zgjedhjeje dhe kushdo që do të luajë do të japë më shumë se maksimumi, pasi Partizani është rival i madh dhe do të kërkojë me çdo kusht fitoren. Deklaratat e teknikut gjerman të lënë të kuptosh ambicien e tij për të marrë maksimumin nga ky takim. Fakti që Kuqe Plot vinë në këtë ndeshje me organik të plot dhe asnjë mungesë është një bonus i madh në mënyrë që të arrijë objektivin e vetëm në përballje ndaj Partizanit.